Përshëndetje, vogëlush të vegjël, dhe mirë se erdhët përsëri këtu në kanalin tonë funkidscollection.com, ku sot ne do të argëtohemi me këta topa çumçakizi shumëngjyrësh. Të shijshme! Në rregull, këtu kemi disa gota nga Disney të mbushura plot e përplot me topa çumçakizi. Dhe janë shumëngjyrëshe. Gjithashtu, e dini ju se çfarë ka këtu brenda? Sigurisht që nuk e dini. Ne kemi surpriza! Jepi! Në rregull atëherë, mos të humbim më kohë dhe të fillojmë dhe të hapim surprizat tona. Cilën mendoni ju se duhet të hapim të parën? Le të marrim Monster High. Good. Monster High heels. Shikoni, është një gotë shumë e lezetshme nga Monster High. Dhe çumçakizat këtu shumëngjyrësh, le t'i zbrazim. Këtu kemi kukullën nga Little Charmers. Në rregull, këtu kemi Little Charmers dhe kemi një qese surprizë nga jeta sekrete e kafshëve shtëpiake. Le ta hapim dhe ta shohim se kush është brenda. Dhe këtu kemi Chloe e Florit. Oh, është shumë e lezetshme. Kjo është një mace shumë bufalaqe. Dhe tani le të zbrazim gotën e dytë, e cila do të jetë nga patrulla e putrave. Në rregull, këtu kemi gotën nga patrulla e putrave me çumçakiza plot e përplot shumëngjyrëshe. Këtu kemi Marshall. Ky është Chase. Ky është Rocky. Ky është Rubble. Këtu kemi Chase-in. Oh, polici Chase. Dhe një fashion surprizë nga poni im i vogël. Le ta hapim dhe të shohim se çfarë ka brenda. It's Pinkie Pie! Oj, është Pinkie Pie! Jipi! Le të zbrazim gotën tjetër. Kemi edhe katër gota të ndryshme. Cilën mendoni se mund të marrim tjetrën? Le të marrim Shopkins. Shopkins, Shopkins. Mua më pëlqejnë shumë Shopkins. Kjo gotë është shumë e lezetshme. Këtu kemi luleshtrydhe, mollë, kemi një buzëkuq dhe kemi biskot. Le të shohim se çfarë ka brenda. Oh, që ka derrkucja Peppa. Oh, gjithashtu kemi një qese surprizë Microlite nga derrkucja Peppa. Le ta hapim. Oh, këtu kemi Georgin. Kjo është një varëse çelësash. Gjithashtu, mund të përdoret edhe si dritë e vogël. Dhe siç e shikoni, këtu kemi Chase-in që po vjen për të hëngër topat e çumçakizit. Ush, ush andej, ush! Mos na i ha çumçakizat. Në rregull, le të marrim gotën tjetër. Dhe tani është radha për princeshën. Në rregull, marrim princeshë Hirushen. Këtu kemi princeshë Hirushen, princeshë Rapunzel, princeshë Borbardhën. Edhe kemi princesh Belle. Edhe princesh Ariel. Plot e përplot me çumçakiza shumëngjyrëshe. Yy, gjithë to çumçakiza. Oh, këtu kemi Gecko! Nga filmi PJ Mask. Shiko, shtypni kokën e tij dhe drita ndizet. Dhe gjithashtu kemi një Microlite nga Patrulla e Putrave. Është Marshall. Është një varëse çelësash gjithashtu. Dhe gjithashtu ka edhe dritën këtu poshtë. Në rregull, cilën duhet të marrim tjetrën? Le të marrim Miun Mickey. Oh, këtu kemi Rainbow Dash. Oh, është shumë e lezetshme, ka edhe flatra, ka edhe bishtin në ngjyrë ylberi, edhe baluket në ngjyrë ylberi. Dhe kemi surprizë nga makinat e Disney-t. Oh, karamele! Karamele në formë makine. Dhe këtu kemi ngjitëse nga Lightning McQueen. Gjithashtu një ngjitëse tjetër me makinë. Dhe këto janë reklama. Në rregull, tani në fund kemi lënë gotën me Elsën dhe Anën. Këtu kemi Anën, Elsën dhe Olafin. Është një gotë shumë e lezetshme. Le ta zbrazim. Oh, këtu kemi Catboy nga PJ Mask. Dhe kemi një surprizë Kinder me Anën këtu. Në rregull, le ta hapim vezën surprizë. Në rregull, le ta hapim këtë vezë me çokollatë. Mm. Oh, dhe këtu kemi Elsën. Mm, mua më pëlqen shumë shumë Elsa. Ajo gjithashtu këtu ka një bolero. Këtu kemi reklama. Le ta montojmë Elsën. Ja, shikoni, kjo është Elsa. Dhe tani le të themi ngjyrat së bashku. E jeshile, lejla, e kuqe, rozë, e verdhë dhe portokalli. Në rregull. Kjo pra vogëlush ishte gjithçka ne kishim pregatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroheni në funkidscollection.com për të tjera video nga Disney dhe me surpriza të ndryshme. Deri në videon tjetër, mirupafshim!